Lëvizja Popullore e Kosovës, pa as më të voglin dyshim, është një nga organizatat më të famshme, më të lavdishme, roli i të cilës është i padiskutueshëm në çlirimin e Kosovës nga dhuna e Serbisë pushtuese. Krejt subjektet politike, ilegale e legale, atdhetare, secila e ka pjesën e vet në çlirimin e atdheut. Po Lëvizja Popullore e Kosovës është nëna e të gjithave, sepse Lëvizja Popullore e Kosovës ia ka vu emrin Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Ne edhe të kaluarën në këtë studio e kemi përmendur këtë fakt. Domethënë, brumi që ka dalur nga Lëvizja Popullore e Kosovës ka qenë brum atdhetar, brum politik, patriotik, që ka rrezatuar dhe ka shpërndarë vetëm rreze lirie dhe shpresë se një ditë do të dalim nga kthetra serbe, sikur edhe kemi dalur.